Pavarësia e Kosovës ka shkaktuar përplasje mes kreut të qeverisë së Prishtinës Albin Kurti dhe kryeministre serbe Ana Brnabić. Kurti zbardhi për mediat polemikën që pati me homologën serbe, duke thënë se pavarësia e Kosovës është realitet që duhet të njihet edhe nga Beogradi zyrtar. Nuk dëshiron të pranonte që Kosova është shtet i pavarur dhe sovran. Meqenëse unë theksova që Serbia do të duhej që të shkëputej duke u distancuar nga regjimi Miloševiće dhe trashëgimia e tij, meqense nuk ka zgjidhje tjetër përveç se të njihet pavarësia Republikës Kosovës. Para 13 vjetëve Kosova e ka shpallur pavarësinë nga Serbia, është koha e fundit që dhe Serbia ta shpallë pavarësinë nga Kosova. Albin Kurti ka ide të qartë se Bashkimi Evropian nuk mund të jetë kurrë i plot, pa u bërë pjesë e tij edhe vendet e Ballkanit Perëndimor, përfshirë edhe Kosovën. Përderisa 6 shtetet e Ballkanit Perëndimor janë në Evropë, Bashkimi Evropian nuk është ende Evropë, sepse nuk është i kompletuar pa u antarësuar edhe 6 vendet tona, me qëras natyrisht që Kosova e ka pozitën më të vështirë, për shkak se ende nuk kemi as liberalizim të vizave. Albin Kurti është dakord me domosdoshmërinë e bashkëpunimit ekonomik mes vendeve të rajonit, por Schengeni rajonal i jep një emër tjetër, atë të bashkëpunimit në një treg të përbashkët ekonomik. Ajo iniciativa që për bindjen time ka qenë më shumë e lidhur me Novi Sadin se sa me Schengenin, është diçka që quhet tregu i përbashkët rajonal, është tashmë pjesë e procesit të Berlinit, me çrast RCC-ja është mekanizmi i zbatimit.